Partia Republikane ka kërkuar ditën e sotme rikthimin e moratoriumit të skafeve, pasi sipas saj autoritetet italiane kanë dhënë alarmin për vërhimin e lëndëve narkotike nga Shqipëria drejt të brigjeve të tyre. Në një deklaratë të bërë për mediat nga selia e kësaj force politike, Endi Shkupi, kreu i forumit rinor në këtë forcë politike, ka thënë se heqja e moratoriumit ishte e qëllimshme dhe kjo për t'i hapur rrugë rimbërkëmbjes së kontrabandës dhe nxitjes së trafikut nëpërmjet detit. Partia Republikane Shqiptare e denoncon heqjen e moratoriumit të skafeve si një akt të qëllimshëm qeveritar për t'i hapur rrugën rimëkëmbjes së flotës kontrabandës dhe nxitjes së trafikut ndërmjet deteve. Partia Republikane kërkon nga qeveria Rama të mbajë tashmë përgjegjësinë politike të vendosjes sërish të Shqipërisë në qendër të trafikut ndërkombëtar të drograve dhe në qendër të vëmendjes negative të opinionit ndërkombëtar. Partia Republikane kërkon urgjentisht që qeveria Rama të sqaroj pozicionin e saj, ose të provojnë ndërkombëtarëve që është në gjendje të kontrolloj e të ndaloj skafet dhe gomonet, çka duket e pamundur, ose të kthej urgjentisht në fuqi moratoriumin e skafeve.